Po. Atëherë për sa i përket magit, magi është një vajzë bukuroshe, më përcjell shumë pozitivitet, ndihem shumë mirë kur kaloj kohë me të. Dhe më bën shumë përqeshur dhe pse jo, do kaloj kohë në ditën e vazhdim, por për momentin nuk është se kam ndonjë ndjesi për të, nuk e di për më mbrapa. Për sa i përket Albionës, Albiona mu kur kam fletur me magin, s'm ka fol për gati 2 ditë. Më kanë nit me turi. Kur kam shku unë për ta pyt, pse po në mri me turi, më ka thonë shko shif gjestet e tuja, se qa po bo, pse jep ti dorën Arbës del Giro, pse ke fleti ke magi, pse bën ti këtë, pse bën ti atë. Edhe në ato momenti kom thonë, si shkam fjet unë, me magin dhe ti ke bo këto gjeste, ke nit për 8 orë, 9 orë me tjetrin aty, ke shkujt ke burgu zemër, se mu nuk e dit ashtë me shkujt i zemër me dikët që ke 3-4 dit, unë normal që do menoj që për bën loj, normal, sepse mu mërgimi është një djallë që ka vëmëndje, që nga jashku se Albiona sërse ka dhe normal që doja mori këtë vëmëndje. Edhe tjetra është që mërgimi është i treti djallë në këto 30 dit që Albiona po tregon afrimitet. Edhe unë prap do lind i pyta me thënë që ti po bën loj. Dhe në momentin që ajo me të tret djend përdor të njëjtat fjalë, të njëjtat afrimitetet, të njëjtin komunikim, unë do normal që do mendoj që e kaloj. Por Albiona këtu për shkak të kauzës vet nuk mendoj që kur s'ka për të shpreh pëlqim për një djalë. Dhe mendoj që në rastin tim është bërë me vërtet xheloze dhe ka i farë pëlqimi për mu, por mund të ketë edhe i farë pëlqimi për mërgimin. Nga sa mirë, pa unë. Mirë, e kuptum, e kuptum. Po thjesht nuk e pranon, vesh, se ka tash, të pranoj. Për mu, kjo vajzë ka 2 pëlqime në këtë shtëpi, një a mund tash ishte dhe mërgimi. Mirë, tash po du me fol pak për ty, Kene. Për magin, e kam Kene. Tash po du me fol pak për ty, se ti folje për pëlqimet e Albionës e për afrimitetet e saj. Ty kush po të pëlqen? Mu Albiona. Ty po të pëlqen Albiona, po, edhe pse pas ka tregua afrimitet edhe me çuna të tjera ty brenda shtëpisë. E kre këtu? Jo, shifse, çjot andaj kët. Afrimitetin që ka pas me mu, un po? Jam i sigurt që ka ardhur natyrshëm. Ah, okay. Por sa ka pas me Kastriotin dhe mërgimin, theme ka loj, sepse është lojtare e fort, do me fitu shpin, halal t'ja bëf zotin, por me noj që... Me ty nuk ka bo loj, po thu që me ty s'ka bo loj, ka ardhur natyrshëm. Jo, po. Mirë. Se me mu ka qenë 100 ditë parë edhe shumë e nëjë unë. Okej, okay, okej, okay, falim derit. Edhe mërgimin e kemi për fund. Artis, për deri sa u po ki klipi këtu, edhe mi keni po gjestet e mija, kur o puna për afrimitet ose gjeste, do me thonën, afrimiteti jem me Albionën nuk rasohet me afrimitetin e Kenit dhe Magit. Po gjithsesi, mu su më intereson ajo, unë jam qëki djallë që alo s'kum shprej pëlqim këtu mrejna, për asë një vajzë. Edhe pse nashta kum net me qikat, me nanjonen ma shumë, me nanjonen ma pak. Mirë po, në momentin kur ta sho une që jam një person i tret, apo o të më shfridzu dikush, une nuk reagoj. Besoj që e kini po dhe vetë, mërgimi, seriosisht, nuk jam që lëshona për me njëherë, po e këshyri situatën, i këshyri veprimet, i këshyri gjestet, i këshyri ketë. Në moment që kumë hiu në këtu në shpi, Albiona o konë që kjo që më ka pritë mas mirëti, pi ketë kandidatëve, jo që i ka dhe djende, për me në ka si luje ketë. Në momentin që ta Albiona, kër e kumë po në menaj rast që o konë vetë, kumë shku, kumë folë me ta, ma shumë jo. Se u keq kuptu kjo që pëlqime apo kam diçka me Albionën. E qëta është me Hamburg? Qysh? Ajo zemra në burg. Mirë, veprimet zemrat në burg, alo është për mendimin tem që nuk krasonën, nuk krasonën me do veprimet tjera këto. Veç pak, ako më si ta kry. Edhe për momentin... Patësane, magja dhe mërgim, patësane në këtë klip që edhe nuk janë shfaq, ato që ka ka ndodhë, në atë në prumë. E di, po jam i sigur që edhe që ato sene që si janë shfaq në klip, nuk janë qështu qaqë afrimitet, që une asë një bojë se këmë posë në me thonë shtratë. Pak e që kuptime, edhe pëse nuk o kërgjo e keqe. A më ty kërkosh nuk po të që ti ke qenë shtratë me dikon mërgim. Kërgjo e keqe, nuk ta, po më le me fojë, deshta me tonë ardhis që mërgimi nuk e le... Jo vajzë, pas njonin për kandidatve këtu me ngrej për une, se nuk jam unaj që i shkoj për mas, asë nuk i lo me marrë për mas. Asë nuk i lo me bunaj loj që une u pivetën, se në momentin që
ti mu, qofse ti mu, në po të kazoj unë qështi që asil me ty, ti me mon shtratun e ty, të kisha lënë asë më afrun shtrat. Në momentit që janë kun, i pata dhe klipet, se qëpa reagime këna bërë. Se s'kam qef, mor s'pëlqej, e qik, zdu, se s'kum shprej pëlqej, sa e pa atë në regullet. Ej, Ardis, nuk, Ardis, nuk jam ka du. Se nuk të hapros të mëm që të ju tranaj, dal, tranuna. Ardis, që ka që t'jesht, e me kam flejun, e qa baj su probleme. Regull. E këta që ma motin, mas goje, sa në vim të goje, ma. S'ki nevoj me flejt mirë, se ko, ma mas ti, që ka që t'jesht, bu. Për momentin, Ardis, veç edhe diçka dhe kryta. Hajde. Deshta me thonën që i këshyri gjesët, i këshyri veprimet. Po? Nashta keni po që 2-3 dit, ju nkon se e ke qkuptu në ketë me Albionën. Për mu nuk u konë kur gjopë se vizaton e zemër, aty ka mujt me qene lajgare, po ka mujt mu konë edhe diçka ma shumë. Në regullë, kuptohet kjo. Une, veprimet e mija që... Une e shë Albionën, ja thëmë në truq tash, Albionën e shë jutë sigurt, e shë Albionën që... Për mu e di se kjo që tha dhe keni s'ka me shpri pëlqim kur, që ketë dejt, që ketë mendim e kam edhe une, po okay. Zdo me thunë që s'ka, po une e di që për mu s'ka pëlqim, mundet me pas për ketë shokin këtu në kratë majtë, e për ato, adin nuk jam një tipun e, zdo me thunë, se kur vjen puna që e pëlqen një vajzune, jo keni që dalë për balë, po i dalë këtë djemve që tu edhe luftoj me, mu, me bo për veti atë vajzë, po okay. Njëherë për njëherë nuk e shok, nuk kam pëlqim këtu për asë njonën, me kalimin e kohës e shofën. Mirë, faleminderit shumë për këtë sharë. Besim me pa me kohën nëse si ka me vazhdua dhe kjo raporti juaj që e keni kriju atë. Mirë, mundeni me u këthy, e mbyllim lidhje me shpinë. Sigurojme që nuk po dëgjojme në shtëpi. Ante, mendimi jetë për krejt këto? Sinqerisht me thanë Ardisa, guximi që në raporte me djemi mungon Albionës se ka e pak ma të theksu me Magi. Magi guxon me shku pak ma tutje. Albionës i mungon, por me të thanë të drejten, une nuk jam e sigurt në pëlqimet e Albionës. Do të doja edhe do kohë me pas në cilën anë do të fokusohet ajo. Okay. Po ashtu, mendoj që edhe Keni nuk është fare i sinqert kur flet për një simpati aq të madhe për Albionën. Mendoj që Keni po don me majt atë fjallën e fillimit deri në fund mos me e lëviz atë fjallën me të cilën është nis. Sa i përket Magit, Magi është e guximshme, është një vajzë e cila guxon me i provoku situatat deri në skajshmëri, është një vajzë kosovare e cila në një farë mënyre e kallëzon edhe revoltin e vetë ndaj gjinisë mashkullore në këtë mënyrë, duke marrë parasysh që djemt kanë qenë ata të cilët gjithë jetën janë sjellë kështu me vajzat. Kjo e merr guximin me botë një jetën gjatë. Nuk është shumë e pëlqyeshme sa i përket moralit edhe asaj çka njerëzit tonë preferojnë për të mirë, por mendoj që është një hap me tutje në atë lirinë e të shprehurit, lëvizjes edhe të shprehurit pëlqimeve të veta ose çka do që të jetë.